Pas hedhjes së idesë për shkarkimin e presidentit Ilir Meta, është mbledhur konferenca e kryetarëve, të cilët kanë vendosur se në seancën plenare të sejentes do të diskutohet për 5 orë lidhur me këtë. Ky vendim është marrë në konferencën e kryetarëve me pajtueshmëri mes shumicës dhe opozitës së re parlamentare. Dekreti i presidentit do të jetë pika e parë e rendit të ditës dhe koha do të ndahet në mënyrë proporcionale. Në kërkesën e firmosur nga kryetari i grupit të PS-s, Tauland Balla, theksohet se akti i presidentit është i pavlefshëm, i pa precedent dhe në kundërshtim me kushtetutën, pasi sipas tij synon të pengojë shqiptarët që të zgjedhin përfaqësuesit e tyre në pushtetin vendor. Ditë më parë, presidenti i Shqipërisë Ilir Meta doli në një konferencë të jashtëzakonshme për shtyp për të sqaruar vendimin e tij në lidhje me anullimin e zgjedhjeve lokale më 30 qershor. Duke cituar kushtetutën, ai tha se presidenti i Republikës është organi i vetëm kushtetues që ka për kompetencë caktimin e datës së zgjedhjeve dhe për zhvillimin e referendumeve. Ai shtoi se zgjedhjet janë moment bashkimi për qytetarët shqiptar dhe kurse si nuk mund të jetë ditë ndarëse.